Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Aleksandar Nikolovski ka paralajmëruar shtyerjen e përfundimit të projekteve të lidhura me korridoret. Prerja e shiritit për këto projekte strategjike nuk do të mund të bëhet, të paktën deri në dhjetor të 2029-s. Në arsyetimin e tij, Nikolovski deklaroi se shtyerja bëhet për fajin e ish-qeverisë, e cila sipas tij për 2 vite sa ishte në pushtet nuk kishte punuar dhe nuk kishte kontribuar për përfundim sa më të shpejt të këtyre projekteve të rëndësishme. Për këtë në muajin nëntor kemi marrë njoftim zyrtar nga inxhinieri mbikëqyrës, i cili kërkoi zgjatjet e afatit për përfundimin e projektit për të paktën 2 vite, sepse duhej të kompenzoheshin ato 2 vite të humbura nga qeveria e mëparshme dhe ne nuk kemi zgjidhje tjetër përveç ta bëjmë këtë. Kështu që afati do të shkojë të paktën deri në dhjetor 2029, gjë që nuk do të thotë se projekti nuk do të përfundojë edhe më herët. Ndonse Nikolovski paralajmëroi shtyerjen e projekteve, për kryeministrin Mickovski ndërtimi i korridoreve dhe autostradave moderne mbetet prioritet strategjik. Mickovski ka njoftuar gjithashtu se po punohet intensivisht edhe për lidhjen e gazsjellësit me Greqinë dhe këtë javë do të shpallet tenderi për gazsjellësin për në Serbi. Ndërtimi i autostradave moderne, modernizimi e Kurullës, zhvillimi e Kurullës me shpejtësi të lartë përgjatë korridorit 10, si dhe lidhja energjisë përmes linjave të reja të transmetimit dhe tubacioneve të gazit, janë pjesë e një procesi më të gjerë strategjik. Po punohet intensivisht edhe për lidhjen e gazsjellësit me Greqinë dhe këtë javë do të shpallet tenderi për gazsjellësin për në Serbi, për të cilin tashmë janë marrë të gjithë mendimet e nevojshme. Lidhja e gazsjellësit nga Selaniku në Shkup është gjithashtu në funksion. Kjo nuk është hera e parë që autoritetet qeveritare akuzojnë ish-qeverinë për mosveprim të ndërtimit të korridoreve të paralajmëruara nga koha kur kryeministër ishte Kovacevski.